Java nisi dhe po mbaron me lajme që vijnë nga showbizi vendor. Podcasti Bleros dhe Afronës më në fund u publikua. Ashtu si që paralajmrua, biseda tyre ishte përcjellur me lodh dhe emocione të mëdhaja. Megjithatë, Afrona ka konfirmuar se mes tyre nuk do të ketë rikthim dhe se rrugët e tyre janë ndarë. Fero dhe Arbenita duket se po kalojnë pushimet bashkë me vajzën e tyre. Në imazhet e publikuara të dyshës, vërehet se po qëndrojnë në vendin e njëjtë. Ata ndoshta kanë bashkuar forcat për vajzën e tyre dhe kanë lënë anash hatërmbetjet për lumturinë e voglushës. Ilnisa dhe Meritoni po shijojnë pushimet e tyre të para si çift në Turqi. Ata që nga dalja nga Big Brother, shihet se po kalojnë kohë të bukur bashk, ani pse shumë nuk besuan në lidhjen e tyre. Adelina Ismaili ka dhënë indikacione se po rikthehet në muzikë pas shumë vitesh pauzë. Ajo ka publikuar disa fotografi në studio të muzikës me këngëtarin e njohur Sabri Feizullahun. Nuk dihet ende nëse kjo është një lëvizje definitive, por nëse ajo do t'i kthehet skenës me projekte muzikore, do të jetë një shpërthim i ri për të. Pas një pauze disa mujore, Tajna Mbrëm doli para publikut në Tiranë. Ajo i u rikthye përsëri skenës, e brohoritjet për të ishin dëshmi që fansave ju ka munguar. Tajna performoi edhe këngën e saj më të re, e cila u bë virale, Si Ai. Rikthimet nuk kanë fund. Angel Shkira me sa duket do t'i rikthehet ekranit përsëri. Këtë ajo la ta nënkuptojmë përmes një komenti në Instagram, ku tha se do ta shohim në televizion shumë shpejt. Ka nisur tashmë aludimet për emrat që do të përfshihen në Big Brother VIP 4 dhe gara duket se s'do të jetë as pak e lehtë. Sipas gazetare Saulona Musta, këtë vit Big Brother 4 do të jetë një Big Brother All Stars, ku do të hyjnë disa nga personazhet e 3 edicioneve dhe do të jenë ndër të gjithë emrat e tjerë edhe Luizeli, Ilir Shaqiri dhe Egla Ceno. Lisi dhe Romeo, dyshja e cila në Big Brother dukej të kishin një miqësi të afërt, po aludohet se janë larguar nga njeri tjetri. Për këtë krisje të raportit kanë nënkuptuar komenti i Lisit në një live me Eglën, ku u pyet nëse është takuar me Romeon, e përgjigja e tij ishte thjesht jo. Noizi dhe Era i Strefi kanë shkëmbyer çaste gati intime gjatë performancës së tyre në koncertin Alpha Show 3. Po aludohet për një lidhje të mundshme mes tyre, derisa në rjet po çarkullojnë video të panumërta, ku dyshja shihen shumë afër njëri tjetrit.